Rum. Pse je këtu pra? S'kam lidhje me famë, o këtu është në Big Brother VIP. Hmm? S'kam lidhje me famë, thot, është në Big Brother VIP. Hajde po çesh burrave, hajde. Frika cakët flasim mbrapa krahëve, o Rogert. Po bëhesh ti si Miri tash më duket, se Miri është mësu të flasin nëpër cepa, Miri s'ja thot ndonjëherë gjë në sy. Se Miri është Nuk e kam mbrojt një herë. Miri është dështak këtu mrena. Burri ta thot llafin sy, të mirë të keq. Kurse ai është dështak, ai flet mbrapa krahëve nëpër cepa. Po ja pra ta tha. Ça tha? S'jam aty unë, s'kam gjë gjë. Ti, nuk po dështon asnjëri këtu. Po, ku je? Motivi, motivi që je fut këtu nuk po funksionon. Kaq. Një. 4 vjet, para 4 vjetësh, një histori, një vjeçare, një herë takume. E para. E ke këtu, për ditë. Dhe çdo prime. Për ditë. Çdo prime. E po. para. Edhe në prime të nxjerrin, të nxjerrin, të nxjerrin me serume. E para. Ai s'është motivi që ja fut Big Brother. E dyta, flet një person që duhet të falenderoj Kristin, që i ka dhënë situatën e krevatit dhe sot e kësaj dite ti rron me situatën e krevatit. Që po ti ku Selini ty ti ke marrë fund. Ti s'ke asnjë gjë tjetër. Po ti ki më. Ti ke vetëm me i po like atë gjithë. Me i po like Gimbos, tjetrit e tjetrit e tjetrit ti fryshke veshin. Po ti ki mu Selini. Ata themi diçka, ata themi diçka. Boll e urrej Mirin, boll e urrej, s'du me pa me sy të ballit këtë shtëpi. A kupton se arsye më e madhe është për të nda këtë me Selin dhe për të heq Mirin nga shtëpia. Po Miri në momentin që të shkpusin dhe të zihen me njëri tjetrin, automatikisht bëhet lojtar më i fortë se ajo. Automatikisht.